Rikthehemi në këtë pjesë të dytë të Insider, jam me kolegun Bardi Sejdara se po komentojmë zhvillimet kryesore të kësaj jave. Dita e mërkurë përkoi me një majë ditën ndërkombëtare të punëtorëve, që në Shqipëri është një festë kombëtare, në shumë vende të botës protestohet. Edhe në Shqipëri ka pasur her pas here tentativa për protestë, kësaj radhe kemi parë mësuesit edhe minatorët të bëhen bashkë në protesta që nisën çeshin Skënderbej për të vazhduar më pas pranë kryeministrisë. Ne trajtuam më saktë edhe po ashtu edhe në emision për gjatë kësaj jave, një ditë përpara për të paraprirë pikërisht zhvillimet e 1 majit, kryesisht niveli të informimit të punonjësve se sa të informuar janë apo jo për të drejtat e tyre dhe pse nuk kërkojnë ato. Por para se të komentojmë në detaje me Bardi Sejdarasin, fillimisht një material për atë çfarë ndodhi me 1 maj. Një maj, fest apo protest? Kjo është dilema që na shoqëron ndër vite në një ditë e cila konsiderohet si dita e punëtorëve dhe është zyrtarisht pushim. Por në Shqipëri disa zgjedhin të festojnë, disa zgjedhin të pushojnë, disa zgjedhin të punojnë dhe disa të tjerë të protestojnë. Ne jemi bashkuar sot në bulevardin Dëshmorët e Kombit me ata që kanë zgjedhur ta shpenzojnë këtë ditë duke protestuar. Por për çfarë protestojnë ata? Ka shumë arsye për të protestuar për 1 maj, po ç'është më e rëndësishme se slogani i ditës sotme është dinjitet për punëtorët. Sot kërkohet dinjitet për punëtorët, që të respektohen drejtat në punë, të ketë kushte të mira pune dhe paga të mira. Ku flasim për drejta, flasim për kushte pune, flasim për paga, flasim për orare, për çfarë flas? Puna e din ka tre element kryesor: ka pagën e mirë, të kënaqshme për gjithë, ka kushte të mira pune dhe respektin që t'jepet në punë. Duke pasur të tre këto element, mund të themi që puna që ne bëjmë është e denjë. Prandaj është e rëndësishme që të ngrihemi dhe të dalim edhe për 1 maj, po edhe në çdo ditë tjetër të vitit. Unë protestoj për të drejtat e mia që nuk gëzoj asnjë të drejtë në vendin tim. Shembull? Por që tek çmimet e ngritura, që tek pagat e ulta. Për të mbrojtur të drejtat e punëtorëve, e nënpunësve, e të gjithë atyre të tjerëve që derdhin djersh dhe gjakë dhe fitojnë. Në tërsi, kush kelen këto të drejta? Të drejta me fjalë kemi shumë, po me vepra po thyse mungojnë fare. Unë jam ish minator, marrë 160.000 lek, me 30 vjetë punë. Na shkelu një drejtë themelore, ne jemi kategori parë, punë e vështirë, luftë. Sot, ish policët marrën 450, oficerët ashtu, kush është puna e vështirë? Edhe pse ende ka shumë punë për të garantuar të drejta dhe siguri ekonomike për punonjësit, vitet e fundit duket se ky trend po ndryshon disije, kryesisht në sektor të veçantë, për shkak të problematikës për gjetjen e fuqisë punëtore të kualifikuar. Më 1 maj të 1886 u organizua një greve madhe në Chicago për vendosjen e ditës tetorarshe të punës, dhe për këtë arsye kjo datë u cilësua si dita e punëtorëve. 1 maj përkujtohet në më shumë se 80 vende, ku si proteste, ku si fest. Në vendet e zhvilluara perëndimore dhe me demokraci të konsoliduar, kjo datë shënohet si datë proteste, ndërsa në vendet ish komuniste, kryesisht si ditë feste. Bardhi, pavarësisht se shifrat janë të argumentueshme, nëse janë të larta apo jo, dikush mund të kundërshtojë ato të dhënat e ILO-s, të cilat janë të 2019-s në fakt dhe deklarojnë për një shifër maramëndëse të informalitetit edhe pse aty përfshihet bujësia. Megjithatë, informaliteti në paga ekziston akoma, që do thotë ndoshta nuk deklarohet të plot ose ndonjëherë je edhe pa kontratë fare, janë të paktën 1000 e kusur punonjës që identifikohen çdo vit nga inspektorati i punës që nuk i rezultojnë në borderot e kompanive. Por kur vjen puna tek raportimi, vazhdon që të jetë i dobët. Kur vjen puna te drejta te mbrojtja e të drejtave, vazhdon që të ketë një sensibilizim të ulët, edhe protestat rrjedhimisht përfshin një numër të kufizuar personazh, ndonjëherë më shumë organizata që marrin fonde për të dalë sesa punëtor që realisht preken. Si e kemi këtë marrëdhënie me vendin e punës? Angelo, kemi një handicap të madh që lidhet me sindikalizmin. Sepse të gjitha tregut që përmendën ju janë në fakt fusha e luftës sindikale ndaj qeverisë. Ne vazhdojmë akoma që të jemi 30 e ca vite mbrapa, sepse vazhdojmë akoma që 1 majin ta festojmë me piknik. Një grup mblidhet, merr bukë me vete dhe shkon në kodrat e liçenit apo siç shkonin që moti në kodrat e Moravës aty në Korçë nga Jamor. Pra ne nuk arrim dot që ta kuptojmë që një ditë sigurisht është simbolike siç është 1 maj, për të protestuar, jo për të festuar. Për të protestuar për të gjitha këto që janë problemet reale. Po
Handikapi, si që thash, nuk është tek njerëzit, më shumë është tek organizatorët të cilët quhen sindikata. Ne s'kemi sot sindikata, me keqardhi e them që nuk kemi asnjë rol të sindikatave. Kemi vetëm një pjesë drejtuesish apo pagator, po e quaj tani, që paguhen nga sindikata, të cilët sigurisht me një vendim të hershëm të gjykatës kushtetuese kanë fituar të gjitha ish pronat e dikurshme të bashkimit personale, ish bashkimit personale dhe menaxhimi i këtyre pronave, dhënia e tyre me qira, shitja e tyre me radhë ka krijuar një fond të konsiderueshëm me cilën paguhen sot ky kontingjent. Por nuk shoh aktivitet real të sindikatave, nuk shoh në asnjë sektor që të ketë sindikata të cilat të kërkojnë pikërisht këtë gjë. Pse ka pagat prapambetur në Shqipëri? A janë të gjithë anëtarët e një kompanie pjesë e sindikatës dhe ngres sindikatës se kemi dhe marrëveshje kolektive për këtë punë, që të cilën duhet të ndjek me shumë vëmendje Ministria e Punës, apo si që është tani Ministria e Ekonomisë, sepse aty është përfshirë edhe Ministria e Punës. Pse kemi gjithë të handikap të matë që të gjitha çështjet që dalin, ju përmendni raporti i Ilës, raporti është i përvitshëm, po Ministria vetë ka raportet e saj, të cilat duhet i bëj publike, sepse edhe Ministria ka detyrimin që të investigojë dhe të kontrolloj, të auditoj pikërisht shkeljen e këtyre drejtave të gjithë punesë. Është e pafalshme që të kemi tregus të tillë. Është e pafalshme që të kemi punonjës të pasiguruar. Është e pafalshme që kjo pasigurim punonjësve i le ata duarthat në momentin që do vi dita e pensionit, sepse kur si paguan sigurimin shoqëror s'ke çatu japësh më pas. Prandaj them që 1 maj duhet të jetë një protest me shumë më shumë njerëz sesa njerëzit që ishin ditën e mërkurçit që përmendët ju. Por në kryet protestave zakonisht janë sindikatet. Dhe qartazi ka një mosbesim të krijuar ndër vitën me drejtuesit e tyre. Sepse nuk ka sindikata, Angelo, nuk ka sindikata. Të thash, janë një grup njerëzish që paguhen me paratë e ish objekteve që kanë patur sindikata, kanë qenë pronë tyre, hotelet e kështu me radhë. Nuk ka sindikata që të kenë akses tek punonjësit, pra atë shqetësim që me të drejtë ju përmendët, qoftë nga raporti i Ilës, qoftë nga raportet periodike që marrim edhe nga institucionet e agjencisë që janë sot, nuk arrin dot që ta përçojnë aty. Pra, sot asnjëri nuk ankohet në sindikat, ose ankohet shumë pak. Unë kam patur rast të ndjek gjyqe që sindikata, duke qenë se e ka dhe mundësinë, cakton një avokat kryesisht, paguan dhe avokatin shumë rrat, e ka mundësinë që të ndjek çdo çështje, mbi bazën e arrëve që ka, dhe ta tregoj këtë që ka ndjekur dhe tot si ka fituar, qoftë ndaj punëmarrësit privat, qoftë ndaj punëdhënësit privat, punëdhënësit shtetëror publik. Ne nuk e kemi, pra, nuk në Shqipëri nuk ekziston kjo. Ne nuk dëgjojmë dot të zënë sindikata. Pse duhet dalë sindikata vetëm në 1 maj? Ta zem. Le që duhet dalë gjitha, ja ku i keni minatorë dhe minatorë kanë disa vite që luftojnë për statusin e tyre. Po lufta sindikaliste është e përditshme, është duhet të jetë çdo ditë të muajit, çdo orë të javës, edhe të ditës. Pse duhet ta kemi në këtë nivel sindikatën? Dhe unë them që niveli i tillë i sindikatave kemi disa grupime që nganjëri lokalizohemi të majtë të djatë sepse kshu janë faktorizuar edhe nga politika, do të vazhdojnë të jenë qari qeverisë. Qeveria përfiton nga kjo mefshësi e dukshme e sindikatave, të gjitha sindikatave pa preshtim. Të reklamojmë të italianët, pastaj që nuk kemi sindikata, dhe në bëhet avantaj konkurues në ekonomi. Ishte fakt, kryeministri atë tha, s'kemi sizmin edhe ato tjera që janë Itali. Ne kemi sindikata që tash ndjen në 1 maj dhe ndjen me këtë grupim. Në 1 maj duhet kishte 300 veta, 200 veta, 100 veta në Shqipëri që të kishte mundësi të kërkojnë ato drejta për të cilat ne po flasim, ne po diskutojmë në emision ti i ke trajtuar që të gjitha me ulësi, duke marr rast pas rast. E kemi këtë mangësi të madhe me sindikatat. Në ndërkohë do të kalojmë në një tjetër lajm dhe ja shpjegojmë pastaj se pse do lidhemi me të. Bankat kanë dyfishuar fitimet për gjatë vitit të shkuar. Ndjekim materialin. Viti i kaluar ka qenë ndër më të mirët e sektorit bankar, sipas drejtorit të Departamentit të Stabilitetit Financiar pranë Bankës së Shqipërisë Klodion Sheu. Sektori regjistroi rreth 50% më shumë fitime krahasuar me vitin 2022 për shkak të ecurisë në rritje të ardhurave neto nga interesat. Bankat kanë qenë më të shpejta në rritjen e normës së interesit të aktiveve, sesa në rritjen e normës së interesit të detyrimeve. Megjithatë, në tërësi normat e interesit gjatë kësaj periudhe kanë ardhur në rritje. Në lidhje me të ardhmen ne presim që gradualisht fitimi i sektorit bankar të kthehet pranë vlerave mesatare sa fatgjatë. Për sa i përket ekspozimit të këtij sektori ndaj rreziqeve, Sheu shprehet se ato kanë qenë përgjithsisht të kontrolluara. Nëse shikojmë rrezikun e kredis, mund të themi që rreziqe norma e
kredive me probleme ka zbritur në nivelin 4.7%, ecuria e këtij treguesi ka ardhur kryesisht rezultati i rënies së kredive me probleme. Ndërkohë edhe norma e mbulimit të kredis me provizione është rritur në nivelin 71%. Vitin e kaluar, aktiviteti i sektorit bankar u zgjerua me gati 5%, pavarësisht efektit negativ që kanë patur mbi çmimin e lekut. Dhe në fakt, publikimi i këtij lajmi është përdorur si e dhën edhe nga Ministri i Financave Ervin Mete për t'ju përgjigjur asaj atij debati që për javësh tashmë zhvillohet në lidhje me tatimin e profesionistëve të lirë. Sipas ministrit, profesionistët në total fitojnë më shumë se sa bankat. Ndjekim materialin. Në një kohë kur profesionistët e lirë po reagojnë çdo ditë kundër ligjit të ri që i takson nga 15 deri në 23% dhe po presin një përgjigje nga gjykata kushtetuese, ministri i Financave Ervin Mete ka folur për herë të parë mbi këtë çështje, duke theksuar se ky tatim vendos drejtësi në sistem. Ministri ka krahasuar të vetpunësuarit me sistemin bankar, duke theksuar se 29.000 profesionistë të lirë gjenerojnë 510 milionë euro fitime. Shifër kjo sipas tij shumë e lartë se ky sektor. Qoftë me standard dhe qoftë me parime, të ardhurat e kategorie të caktuar, pavarësisht nga forma juridike, si i punësuar apo si i vetpunësuar, duhet kenë një tatim në mos të një llojit të ngjashëm. Po ndaj me ju disa shifra. Vetë deklarimi i tyre, pra i kësaj kategorie, prej 29.000 të vetpunësuari që ofrojnë shërbime profesional, vjet ka qenë të ardhura 850 milion euro dhe fitim 510 milion euro. Në një kohë që gjithë fitimi i sektorit bankar ka qenë 280 milion euro. Nuk mundet në sistemin në cilin ne jetojmë, qoftë për aspekt të drejtësisë sistemit, po qoftë edhe për aspekt të kontributit në shoqërinë në cilën jetojmë, që të kemi fitime të tilla të taksuara me zero. Ministri Mete gjithashtu ka krahasuar të punësuarit me të vetpunësuarit, duke thënë se kjo kategori sërish është më e avantazhuar sepse u njihen shpenzimet. Përsëri, trajtimi i tyre ligjor është më i favorshëm se të vetpunësuarit. Sepse për të njëjtën të ardhur nga puna ne kemi të punësuarit praktikisht dhe të gjithë në këtë sallë që paguajnë 13 deri 23% në varësi të fashës. Dhe kemi këtë kategori që përpara ligjit i cili ka hyrë 10 në mars në fuqi dhe ka një vit që është në fuqi, tani fillon zbatimi, të mbeten me 0% tatim. Ligji është punuar me FMN-n, me ekspertët më të mirë, ligji ka marrë praktikat e OECD-s dhe praktikisht sjell standarde ndërkombëtare në sistemin ton tatimor. E them që janë më të avantazhuar sepse ju lejohet 30% zbritje e supozuar, pavarësisht se i kanë bërë apo nuk i kanë bërë ato shpenzime, ju lejohet 30% zbritje e supozuar nga të ardhurat. Profesionistët e lirë kanë kundërshtuar nivelin e tatimit të aplikuar si dhe faktin që këstet janë llogaritur në bazë të bilancave të vitit 2023, vit në të cilin nuk kanë pasur detyrim të deklarojnë shpenzime. Bardhi është një krahasim i drejtë të bashkosh 25.000 profesione të lira dhe thua që ata fitojnë më shumë se sa 11 banka që operojnë në Shqipëri. Apo argumenti që ndronë të ka jo pastaj që përmën ministrit e drejtsin dhe barazin sociale dhe fiskale? Ministri ka referuar shifra. Edhe unë dhe ti po të ishim në momenti që do kishim shifra dhe do vinim të dyja në balantë, o shifnim që sa është fitimin në banka dhe sa është fitimin në profesionet e lira. Unë e kam përbëndur dhe më përpara. Ka patur një pushim tatimor që nga viti 2015 për gjithë profesionet e lira. Kam patur rast që gjatë seave të bëj një intervistë të gjatë rreth 30 minuta me një nga drejtorët kryesorë të Ministrisë së Financave, drejtorin e përgjithshëm të drejtorisë tatimore në ministri,
të cilit i kanë bërë të gjitha ato pyetje që bëhen sot në territor mediatik, po jo vetëm, siç janë profesionet e lira që ju e dini që qoftë në rrjetet sociale apo qoftë në deklaratat e tyre, apo qoftë edhe në paditë që kanë bërë, janë katër paditë gjithsej, kanë kërkuar që të mbeten tek ky pushim fiskal, pra të mbeten tek taksa zero e vitit 2015. Argumentat sigurisht që janë të dy palëve. Unë kam dëgjuar me vëmendje drejtorin Lera, siç kam dëgjuar dhe ministrin dhe deklarimin e tij, siç kam dëgjuar dhe vazhdoj të përgjigjem sepse edhe gjatë kësaj jave kam patur shumë njoftime apo klikime, disa herë nga njerë nuk i pranoj sepse nuk mund të fyoj askush askënd. Thjesht mund të bëj debat dhe pastaj do kemi një gjyqtar. Dhe gjyqtari është në datën 18 qershor. Në 18 qershor do shikohet nëse është shkelur apo nuk është shkelur në një gjë. Po ditën vetëm kaq që në disa raste edhe pse janë profesionistë të fushës, po flet për ekspertët e institutit, ekspertë kontabël apo të shoqatës tjetër respektive, apo qoftë të avokatisë që është një numër shumë i madh, rreth 400 që kanë firmosur apo të tjerë që po firmosin dhe gjatë këtyre ditëve që ne po flasim, duhet të vënë në radhë të parë profesionalizmin e tyre për të lexuar e para ligjin e vitit 1999 për hartimin e ardhurat. E dyta, ndryshimin e ligjit të këtij viti në vitin 2024, pra hyrja në fuqi të ligjit të ri për hartimin mbi të ardhurat. Dhe vetëm mbi këtë bazë duhet të kuptojnë se çfarë nuk i kanë dhënë buxhetit, çfarë i kanë dhënë, pse kanë qenë me zero taks, dhe pse duhet të jenë deri në 29-ën me zero taks apo nuk duhet të jenë, për të ndarë dhe se cili është kontributi i çdo njeri për tyre në buxhetin e shtetit. Unë jam befasuar kur ka marrë shifrën 3 miliard euro detyrime të ardhura, për të cilën është paguar zero detyrim. Po kam parë dhe shifrat e tjera në vite edhe këtu bëhet fjalë për një listë për 120.000 biznesesh dhe vetëm 1/3 e atyre që janë profesionet e lira dhe që janë të ligjë si që përmënda që deri në 2019 do kënë zero taks, 70, 80, 90 maksimumi, 1/3 e këtyre janë pikërisht profesionet e lira. Tani, nëse bëhet krasimi mbi bazën e të ardhurave dhe detyrimeve që paguan një institucion, apo një kategori, apo një sektor, përfshirë dhe profesionet e lira, sigurisht që mund të bëhet ai krasim. Unë marrë shifrën e bankave, sa është fitimi bankave, sa është tatim fitimi, marrë dhe shifrën që ju thash të bizneseve apo të individve që jam personat vetë punësuar. Dhe mua vetë që jam i punësuar, nuk më vjen mirë për shembull që unë paguaj në 12 milion lekë rrok, paguaj 5 milion 400.000 detyrime ndaj shtetit. Sepse nëse një profesionist i lirë merr këto, siç e thash, po mbilte një rrokë mesatare 3750 euro në muaj. Dhe të gjitha këto, pavarësisht argumentave që sillen që unë kam këtë detyrim, paguaj këtë, paguaj këtë, është bërë kjo analizë. Është e plot kjo analizë. Unë kam dëgjuar të plot të analizë, e kam parë të shkruar të analizë, do jetë relacion dhe ju do ta ndiqni bashkë me mua çdo tot avokati i shtetit, çdo tot drejtoria e departamentit për katër shihen e ministrave dhe ministri i financave në datën 18, në momentin që do jenë në gjykatë kushtetuese. Edhe aty pastaj le ta ndaj shapin nga sheqeri gjykata. Po pabarazia që duket paktën në pamjen e parë kur ke fituar 3.3 miliard, pavarësisht se si ke fituar ato, dhe kur 70-90% të këtyre janë thjesht të ardhura të drejtë për drejta që s'janë të atuar, të vjenë dhe në dhe thua, pse ndodhe kjo? Kur shohë dhe pjesën tjetër që me yrje në fuqit të ligjit në 2021-in, 70% e bizneseve e individve që ishin në listë pagesa kaluan në hapën një të tjetër, them që këtu ka një gjë, duke parë vitin 2022, dhe kur them 50.000 individ të profesioneve, kaluan dhe ata në profesion të lirë, pra u shkëput nga listë pagesa, them edhe këtu ka diçka. Nuk jam unë ai që vendos kush ka të drejtë. Po presim gjykatën, unë uroj shumë që argumentat që do paraqisin palët dhe veçanërisht pjesa e dëmtuar, po e quaj tani të dëmtuar pjesën e profesioneve të tjera, të jenë bindëse dhe të bindin gjykatën. Ne thjesht pasqyrojmë aktivitetin që ka njëra palë dhe palë tjetër. Si që unë sot gjykova dhe mora intervjist 30 minuta me një drejtor të nësishë, Ministrit të Financave, nëse do marë po 30 minuta me ekspert të kësaj fushë, me të vetë punësuar, apo me kontabilistë kështë me ratë të cilit i kaftuar, ma dhe publikisht që të shprehen me argumenta. Po më përshtyve një gjë, ne jemi gazetarë të dy, unë nuk e përfshi dhe nuk e dërëve do të fyërje. Për shembull, nga ekspertët më të njohur është ditë ziu. S'mund të thuash ditë zi për një drejtor që ti paguan për të, ti paguan taksa që ai të marr rrogën. Pra, ti kundërshtohe me argumenta, me bindje, me ligje, me akte ligjore në ligjore, po mos e fyej. Mos fyej asnjë, mos fyej as gazetarin, sepse un kur të vë mikrofonin përpara, kam parasysh që kam njerëz që më ndjekin, kam parasysh që kam qoftë funksionar publik, qoftë edhe individ veçantë që kanë personalitetin e tyre.
fyerja nuk shkon në këtë mes. Unë uroj shumë që gjykata kushtetuese të japë një përgjigje për të gjithë palët. Ndërkohë, deri në pritje të një përgjigje finale që mund të kërkojë disa muaj nga ana e gjykatës kushtetuese, tatimet, kemi pasur një intervistë në Insider me zonjën Rozana Shelmeta, thonë edhe deklarojnë që gjitha bizneset mund dërgojnë letra pranëtyre për kërkuar rishikim të kësteve, edhe me qoftë mbi bazën që nuk presin fitime apo se kushtet e tyre ekonomike janë të tilla që nuk mund të paguajnë për momentin një këste të tillë për të shtyrë në këstet e më vonshme. Duhet ta dish Angelis se Shelmeta është një ekspertët më të mirë në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, kam patur rast kur kam punuar aty, është një zonjë dhe eksperte e shkëlqyer. Edhe unë ndjek gjithmonë atë, sepse mësoj shumë nga mënyra se si interpreton ligjin. Ndjekim një material i cili në kronikën e përgatitur nga gazetari ynë përfshin edhe argumentin tjetër të palës profesionistëve të lirë. Të gjithë profesionistët e lirë të detyruar të paguajnë tatim fitimi sipas ligjit të ri janë të ftuar nga administrata tatimore që të rishikojnë kostet e pagesës. Rozana Çelmeta, drejtore proceseve të biznesit në Drejtorinë e Përgjithshme të Tatimeve, shpreh se administrata ka prirjen të ulë kostet e larta duke për llogaritur edhe një herë shpenzimet e vetë deklaruara. Numri i tatim paguesve është i madh, por niveli i të ardhurave në raport me totalin e të ardhurave që arkëtohen nga administrata tatimore është shumë i ulët dhe nuk përbën një masë, le themi, signifikative në kuptim që tatim paguesit të ndjehen që po marrin kështë, po sulmohen ata. Absolutisht, jo, qasja nuk është aspak sulmuese. Po para se të kalim të shqipe. Ne duhet të zbatojmë ligjin, por ligjin e kemi zbatuar, tani nëse tatim paguesit konsiderojnë që është e nevojshme që t'i rishikohen kostet, patjetër që mund të paraqisin kërkesa pranë drejtorive rajonale. Në debatin për aplikimin e tatimit të fitimit për profesionet e lira, përveç zbatimit të ligjit në praktik, në diskutim është edhe masa tatimit. Pedagogu i njohur i ekonomisë dhe financave Sotiraq Dhamo, duke vlerësuar se ky tatim godet shtresën e mesme, shprehet se norma tatimi duhet të jetë më ulët se sa parashikohet në ligjin që hyri në fuqi më 1 janar. Ky lloj tatimi godet me ose pa dëshirë, ky është i problemi që mund të diskutohet, është shtresën e mesme, atë shtresë që punon, atë shtresë që drejton ekonominë, atë shtresë që drejton biznesin, atë shtresë që ka ndihmuar qeverinë duke u vetë punësuar ose duke punësuar një numër shumë të madh për Shqipërinë flas, njerëzish, dhe i godet ata. 5-7% mendoj unë mund të jetë një normë tatimi e pranueshme për këta, sepse që duhet paguajnë, duhet paguajnë, por që duhet paguajnë të gjithë, duhet paguajnë të gjithë. Ligji për tatimet e profesionistëve të lirë është pritur me kundërshtime të shumta dhe me disa padi. Mandat 21 maj pritet që gjykata kushtetuese të zhvilloj seancën e parë për shqyrtimin e padive që ka marrë nga opozita por edhe nga grupimet e profesionistëve të lirë. Ne shkëputemi ndërkohë për një hapësirë të shkurtër publicitare. Në momentin që do rikthehemi, kemi edhe disa tema që lidhen kryesisht me çështjet të digitalizimit, një risi që vjen tani më për shqiptarët, që është një ndërnjëftimi digital, por sigurisht edhe një program reforma që pritet që të jetë rigoroz për gjatë viteve në vijim.